është një përplasje për pushtet midis Gërvallës, Vjosa Osmanit, Kurtit, edhe nëse se disa thonë se është lojë, edhe nëse është lojë, akoma është e turpshme, edhe nëse nuk është lojë, janë përplasur pra tre krajet e shtetit të Kosovës, Kurti, Osmani dhe Konjufska. Pra është një problem shumë i madh sot në Kosovë. Dhe çfarë është kjo përplasje? Po përplasje pra sepse Vjosa Osmani një herë tha, jam dakord që të bëjmë një bashkëpunim me Shtetet Bashkuara të Amerikës për një draft të ri me konsulencë të Shtetit Bashkuar. Ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës tha, jemi gatshëm për çdo konsulencë që duhet qeverisë Kosovës. Pastaj kur ndodhi Vjosa Osmani jashtë Kosovës, ministrja Gërvalla çoi një letër, u doli letra famshme që do të bëjmë një draft të ri. Tani Kurti ka ardhur në pushtet duke kundërshtuar Zahid Nicën. Kurti ka ardhur në pushtet duke thënë se do bashkojmë kombin shqiptar. Pra bashkimin e shqiptarve. Kurti ka ardhur në pushtet duke thënë që nuk shkojnë në Shqipëri për të takuar Kastratin, por Kastriotin. Kurti ka thënë nuk bën travi rrugës kombit. Atë tra do të arrëzoj Partia Demokratike e Shqipërisë. Ditën e parë që të vinë pushtet. Aksioni parë do të jetë, sepse me qenë se jemi në prag të 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, dhe janë ndërtuar tonelata gjaku, e në shëm kufit me gjak, midis shqiptarëve, në kufit ndër shqiptarë, midis Shqipërisë dhe Kosovës, dhe konkretisht atë që në shëm luftën e Kosharës, e në qafëmërin, ne nuk mund të bëjmë një tra të ri, midis shqiptarëve. Dhe këtë tra, në tra oligarkësh. Dhe Kurti pa të thonë që do të jam kundër këti trau, jam për bashkimin, jam kundër Zahid Nicës, dhe tani Kurti thotë jo, do të nëshkroja, po jo në këtë formë, dhe tani dhe le thotë du të bende ashtimtari. Janë lora fjallësh, akrobatësi politike. Kurti do të